Marcel Qeleshi, 18 vjeçari që qëlloj me gurë autobuzin e futbolistëve të kombëtare serbe, u lirua nga burgu. Para gjyqtarit Julian Haxhiaj, 18 vjeçari, pranoi goditjen me gurë, duke kërkuar ndjesë për incidentin. Ai tha se në momentin që ka goditur autobuzin, ka qenë në efektin e alkoolit. Sipas tij, veprimin e kishte kryer në shenjë hakmarrje dhe urrëtie ndaj tifozëve serb, të cilët dhunuan dhe rrahën futbollistët e kombëtares në ndeshjen Serbi-Shqipëri në Beograd. Qeleshi kërkoi gjyqtarit ta lirojë nga qelia për të vazhduar kursin e mekanikut në një servis në kombinat, sepse ishte edhe pa shkollë. Gjykata e Tiranës, pasi dëgjoi palët, i caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitjeve 18 vjeçarit të arrestuar, pavarësisht kundërshtimit të prokurorit që kërkoi mbajtjen në qeli të jetimit të rritur në shtëpinë e fëmijëve Zyber Halulli në Tiranë. Në dalje të gjykatës, avokati tha se ky ishte vendimi i drejtë. Marcel Qeleshi ishte për tre vepra penale, që të treja ishin kundra vajte penale dhe masa e sigurimit arrest në burg ishte tepër e rëndë. Faktikisht ai pranoi përpara edhe gjykatës edhe për moshën e re që ka, që atë veprim e kishte kryer për shkak të pasojave që ka pas skuadra jonë në Serbi. Mendoj që gjykata vlerësoi shumë drejt që i caktoi masën e sigurimit personal detyrim paraqitje. Veprimi në momentin e kalimit të autobusit të kombëtare serbe, personin e tim deklaroi përpara gjykatës se kishte pirë dhe nja dy bira. Dhe ishte edhe një fakt që ndikon të ke gjukata për t'i dhënë këtë mas sigurimi. Si pas prokurorisë, i Riu Qeleshi ka konsumuar tre vepra penale, ato të shkatërimit të pronës, të prishjes së qetësisë publike si dhe veprimet të dhunshme ndaj personave të mbrojtur ndërkombëtarisht. Këto vepra prokuroria tha se i ka konsumuar mbrëmjen e datës 7 tetor në afërsi të shkollës së mesme Qemal Stafa, kur ka goditur me gurë autobusin e futbollistëve të kombëtare serbe.